Futbolli shqiptar përjeton një ditë rrështimi, u nda nga jeta në moshën 77 vjeçare për shkak të një sëmundje të rëndë. Legjenda e këtij sporti në vendin tonë, Ramazan Ragami, i lindur në 3 prill të vitit 1944. Ramazan Ragami ka shfaqur talentin e tij që në moshën 12-13 vjeçare dhe në moshën 17 vjeçare bëri debutimin e tij me skuadrën e Vllaznisë, ku aktivizua deri në vitin 1965, kur u transferua tek Partizani. Aventura me të kuq zgjati 3 sezone deri në 1968, me Ragamin që u kthye në Shkodër tek Vllaznia deri në fund të sezonit 1974-75. Ramazan Ragami, që ka qenë edhe pjesë e Dinamos gjatë karrierës së tij, në total ka 90 ndeshje ndërkombëtare. Me skuadrën kombëtare, Ragami, që konsiderohet si një prej më të mëdhenjve në historinë e Vllaznisë dhe futbollit në vend, ka zhvilluar 19 ndeshje. Ai ka qenë trajneri përfaqësuese Shpresa, që në 1983-shin arriti të kualifikoje me 8 skuadrave më të mira të Evropës. Ramazan Ragami për shumë vjet ka drejtuar edhe skuadrën e Vllaznisë. Në karrierën e tij si futbollist, Ramazan Ragami ka fituar disa trofe. Kështu, në 1966 fitoi Kupën e Republikës me Partizanin, në 1971 fitoi Kupën e Ballkanit po me Partizanin, në 1972 me Vllaznin u shpall kampion i vendit dhe triumfoi në Kupën e Republikës. Po kështu, po me Vllaznin ai fitoi titullin kampion edhe në sezonin 1973-1974.